disa prej djetarve kanë thënë për librin kështu, djetarve të gjeneratave të para. Libri me informatat e ti të edukon, me kuriozitetet e ti të disponon, me gjërat e rallat të ti të bënd të qeshësh. Më thënë, është një më thënë, shëtitje e njerëjut me mendjen e ti. Më thënë, është një knaci që e përjeton me kur vetë mohet. Është libri dhe më thënë, është një shoqërues i mirë i njerëjut. Më thënë, është një inkurajues dhe qetësues i brengave. Largim, më thënë, i mërzive të ndryshme. Është zavendësim i shokut të keq dhe shpresave të kota, më thënë, dhe gjithashtu shuan, më thënë, epshet dhe kërkesat e ulta. Më thënë, është një kopsht, një ndenë e kopsht, dhe është një shoqërues i cili vazhdimisht qëndron me ti dhe nuk të le vetëm.